Pse ka menu Antoni që guma e kirit e ka guma në me? A dhe si bicikla? Po nuk e kemi nove shtaj, nuk që shok kum kujta. Po dhe se s'ka logik në ju shavondër, s'ka logik, a qysh mënët me në kur rena e guma në heka rena? A kishit mujt ju dyjat me fol me katonarën e kolomajt? Me në renovu pak se të sala. Që dhe dhe që shtu njejt, monoton, a? Me bo pak në rëshime. Valla, unë për veti s'kam ftyrë, seriosisht. Se vish asaj katunarkës tina, për dy javë ja kemi marrë dikun rrët 60.000 euro, vish ari. E mos flasim për tisha qanta e Louis Vuitton, eksistene. A po vrelis? Ama mundem i mi thonë? Po, mundem i mi thonë, veç mi afton me morë pak me të mirë, sa e bën me njëherë. Ani dhe? Merin me të mirë i dyat, ja keni marrë dorën në dyqysha. E që kam bo shumë pare këta katunart e zonave rurale? Nuk kanë pikë marrë që i ka jeme. Edhe sy një ngosh dhe kanë, nuk i njeti. Shpirti gjyshës. Apo ma ndronë be që të heke që të shkeken se mu ka bo më në tonë? Heke, haj, të lëso mu ka bo. Sheshit, sheshit, fena në televizor. Qeshit, qeshit? Tërli, tërli! Tërli? Loj-loj e dhe shpirti mamit, loj-loj femre po del. Po fol shqipoj mamë se s'po t'marë vesh, frëngjisht folka. O, u poqëm. Shumë zhejnë, Fandër. Dhe ne ko një teori, se roba kol nuk bon traje. Këtë ka? U pje ka për t'kallë, zaj. Shumë zhejnë? Fa. Pse ka menu Antoni që guma e kirit e ka guma në me? A dhe si bicikla? Dhe nuk e kemi nove shtaj, nuk që shok kum kujta. Po dhe se s'ka logik në ju shavondër, s'ka logik, a qysh mënët me në kur rena e guma në heka rena, në heka s'minët në nëjtë. Asnë. Po atë e thirën be babën e të hekem e të këshyrim. Po baja gjis, po ajde be të hekem qatë gumë, ajde be të hekem qatë gumë e të këshyrim, t'jallë shumë një sysin ashtë e koha të menë, shumë një fryna me pepën dhe këtë. Shpar gumë dhe gjithë të folë, o me kjenë tonë. Ane, apo na i lenë qëta gjoma qëllë, se u pjekën, o bëmë vojaqës. E, nuk valo qëllë, ataj mërenda të piqi, fjaka të dale, kur është 300 temperatura. E dishtë kuraj qërepin në katun të kur e bëjmë buket me zarë mërë fundi atë, e ne juve, vaj, të shkojnë djerë se culatin, që ta kemë të mërenda të rejtë. Nuk lebe, nuk le, a je konë një që dhe një atë adishë. Si ti thu se minja këti? Edhe klima për mu nëjke, ka dhe njerë që shtu i mënën klima, dhe njerë që i mënën gjami që i dhjë dhe më kënd. Ki e në gjithë ndër e kënd, tipin në ropë nësës. Gjithë ka dhe? Gjithë ka dhe? Po, ka dhe. Ishtë në pjekën. U poqëm, valla. E di gjithë, haj hi që mjenën pjetaj. E di që të bëjmë ato power of mind. E di të amendojmë kështë mina flat, mina merë. E di se dhe me këthalë në është një teori se trauni i kontrolon këtë gjojat. E di veç mëse me no. Në që era për vjelkurës të u pjekë, vëndër. I vëndër. Poqë.